Pala greke në pikën e kalimit kufitar të kapshticës ka ndezur dritën jeshile për kalimin e disa kategorive nga Greqia drejt Shqipërisë. Sipas burimeve zyrtare nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit në Korç, në vijim të masave të marra mbi përballimin e situatës së krijuar për shkak të pandemisë COVID-19, prej ditës së sotme dhe në vazhdim, nga ora 6 deri në orën 22, do të lejohen të dalin nga Greqia dhe të hyjnë në Shqipëri nëpërmjet kësaj pike kalimi vetëm këmbësorët dhe mjetet e tonazhit të rënd, kamiona mallrash. Ndërsa autobusët, taksit apo çdo mjet tjetër i transportit të pasagjerëve nuk do të lejohet të kalojë. Ky ka qenë vendimi i autoriteteve greke për të cilin është njoftuar pala shqiptare, ndërsa rikujtohen qytetarët se hyrja për në shtetin grek vijon të jetë mbyllur. Një vendim i tillë është lehtësi për bizneset që transportojnë mallra, të cilëve tashmë nuk do u duhet të hyjnë në Shqipëri përmes pikës së KKV-s, duke harxhuar kohë dhe duke rritur kostot, por do të mund të kalojnë përmes pikës kufitare të kapshticës. Njëkohësisht edhe këmbësorët do të mund të hyjnë në Shqipëri përmes kësaj pike kufitare duke nisur prej ditës së sotme.